Mirë, do të flasim për atë çfarë po ndodh në Turqi, ku numri i viktimave vazhdon të rritet, ka kaluar tashmë 21.000 numri i tyre, ndërkohë që e gjithë bota është solidarizuar me Turqinë në këto momente në Kosovë, përveç ndihmës dhe angazhimit shtetëror në ndihmë të Turqisë, shumë qytetarë janë solidarizuar duke mbledhur dhe ofruar ndihma për popullin turk, por për më shumë do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment e gazetarin ton Kosovë Gjoci. Kosovë, përshëndetje. Kush po i organizon, kush po i dhuron ndihmat për Turqinë dhe cilat kanë qenë, si kanë qenë ato ndihma deri tani? Po ka qenë një organizimi disa organizatave kulturore, artistike të komunitetit turk në Kosovë, këtu në Prishtinë, realisht funksionojnë, cilët pas ndodhive që patëm në Turqi, pra pas tërmetit dhe 6 shkurtit, ata kanë marrë, kanë janë organizuar dhe në ambjende njerës prej tyre në lagjën Top Hanë në Prishtinë, kanë filluar që të grumbullojnë ndihma të ndryshme për gjithë të prekurit e tërmetit në Turqi. Si pas organizatorve, dëmën dëshira dhe vullneti për të ndimuar ka qenë shumë i madhë. Unë e dje isha tek ajo qender ku mblidheshin të gjitha ato që ka po dhuroshin, ka po ofroshin nga qytetarët dhe me të vërtet kishte një grumbull, po them, të gjithë ndima që kryesisht ishin veshmbathje, pastaj produkte higjienike dhe gjërat e tilla të nevojshme kryesisht për foshnjët, për fëmijët, pra pelena dhe gjërat e tilla që si pas organizatorë ka qenë paka shumë edhe kërkes e disa organizatave në Turqi cilët tashme meren deri diku me shpërndarjen e këtyre ndimave që vinë nga vende tjera dhe në bazë të asaj liste, po them, ata në atë qendër ku i grumbullonin me ndime në nxënësve të shkollave të mesme të Prishtinës, cilët vullnetarisht kishin shkuar aty, bënin seleksionimin, ndanin të gjitha llojet e ndihmave duke filluar që nga veshjet dhe pastaj edhe produkte tjera që silleshin, qoftë ato ushqimore apo higjienike që silleshin nga qytetarët dhe paketoheshin përsëri, pra duke ndihmuar, pra sipas organizatorëve gjithë kjo bëj në mënyrë që të jetë shumë më e lehtë edhe për shpërndarjen e tyre në moment që ato dhe të arrinë në vendin e destinuar, pra në pjesët e prekura nga tërmeti, atë të shme veç kanë filluar të i dërgojnë, pra të një dit me heret, një nga një kamion i mbushur për plot me këto ndihma që janë sjellë nga shtarët e Prishtinës, është nisur për mes aeroportit e Prishtinës për në pjesën, për në Turqi, ndërkohë që gjatë ditëve në vazhdim do të ketë edhe kontingjente tjera të këtyre ndihmave, cilat po paketoheshin, po rregulloheshin aty në atë qendër kulturore. Ndërkohë që organizatorët treguan që kanë hapur edhe një account, një konto në një nga bankat këtu në Kosovë, ku po mblidhen edhe para, po, cilët thanë që deri me tani ku janë mblidhur afër 4.000 apo 5.000 euro, por që si pas tyre taktën deri ditën e shtunë, fokusi me e madhë ka qenë në mblidhjen e veshmbathjeve dhe gjerat e tjera, cilët ndoshta ka qenë kërkes me nevojshme, me urgjente që kanë marrë nga organizata turke, dhe pastaj pas ditës së shtunë, kur edhe pritet të përfundoj ky aksion për mbledhjen e ndihmës, apo them, pastaj organizatorët thanë se do të ketë fokus pak më të madh në këtë pjesën e mbledhjes së fondeve, me çka pastaj do të vazhdohet edhe ndihma për njerëz të prekur atje, cilët më të vërtet po kalojnë një kohë të vështirë, një tragjedi që tashmë ka prekur gjithë botën dhe gjithë bota i ka syt dhe po ndihmon në atë pjesë. E kuptoj. Mirë, faleminderit Kosovë për gjithë informacionin.